Deputetja Monika Kryemadhi ka thënë mbrëmjen e ndjeshme se ish-ministri Lefter Koka i arrestuar për dosjen e inceneratorëve duhet të tregoj se cilët janë shokët që e çuan në burg dhe tashmë bredhin botën. Nuk ka pse të mohabis Lefteri të tregoj shokët ata që e çuan në burg. Lefteri ka qenë i fundit i kavallit, është në burg ndërsa Arion Velia e vjen të marr lekët e inceneratorit i Tiranës. Lefteri është në burg ndërkohë personat që e futën në këtë skem bredhin nëpër botë. Problemi është shumë i madh. Lefteri me Alçin janë mercenarët, pres që për Tiranën të ketë një reagim. Spak e ka shumë të vështirë të thrasë Arion Veliajin. Presioni i tij është jashtëzakonshëm. Me pakta që pres është pezullimi i pagesave të inceneratorit, paguaj 100.000 euro në ditë, ta marrë në sekuestro, thot Kryemadhi.